me ndërtu këtë vend. Është dhimbshme kur në 24 vite pas luftës ne ende kujtojmë masakrat, kujtojmë të zhdukujt edhe shteti jonë, asgjë s'ka bë. Pra, kjo e përmbyllë se ne nuk kemi arritur të bëjmë ende asgjë për ata të cilët e dhanë më shtrajtën e vetë për ndërtimin e këtij vendi, e lejmë për gjallët. Unë në fakt si pjesë e luftrave nuk kam kërku asnjëherë as lëmosh as mëshirë prej asnjë pushteti as prej shteti, mirë po gjithë angazhimi jemi dhe shokëve të mi të luftës ka qenë që me ndërtu në vend ku të paktën ti ndihesh i barabart, i drejtë dhe respektohet meritokracia. Ne po vazhdojmë ende me këtë çuditje të pushteteve edhe duke po vetën se unë veç arrita në 44 në moshën 24 vjeçare me 4 fëmijë në një vend ku nuk mundesh me e arrit mirëqenjen, u detyrova që ta marr vendimin më të vështirë të jetës time dhe të rregulloj letrat dhe të marr rrugën për në Finland. Pra nesër unë në Finland ku pjesa tjetër e familjes, 4 fëmijë dhe shoqja bashkangjiten dikon pas përfundimit të vitit shkollor dhe kështu që pjesën tjetër të kësaj jete me kaluam në një vend për cilën nuk se kam menduar asnjëherë. Natyrisht gjatë 2 viteve të fundit llogaritet se mbase rreth 100 mijë qytetarë kanë shkuar Kosovën, por kur një veteran largohet nga vendi, ka një kuptim edhe më të thellë, pasi jeni ju dhe të tjera që jeni bashku luftës për ta shtiru Kosovën që ta ndërtojmë pastaj bashk me të gjithë, ndërsa për atë që u arrit, u shlirua vendi, u arrit pavarësia, tani ju vendosni të largoheni nga vendi. Kjo natyrisht se e bën pak më dramatike krejt situatën, pas e theksova, 100 mijë qytetarë llogaritet që janë largu nga vendi. Thuani se vendim më i vështirë ka qenë ky, se sa me ju bashku luftës në atë kohë mbase. Jo, absolutisht, unë nuk flas për lavdin time, ne nuk kemi bërë asgjë më shumë se sa është dashur me i dhënë vendit tem. Pra, kemi luftu për qlirimin e vendit tonë, ka qenë detyrë dhe obligim. Asnjëherë s'kam kërkuar se lëzhej as lavdi, madje në ato debatet për cilat unë kam marrë pjesë dhe me shok luftës, unë kam qenë shumë kritik që ne nuk kemi bërë asgjë më shumë se sa është dashur me i dhënë, bili madje kemi bërë shumë pak. Kur kujtoj që unë kam familjar të rënd dëshmor në luftat e luftat e tjerë. Okej, provojmë prapë Krasniqen, pasi u shkëput linja, që është 10 sekunda, është teknike për ta rikthyer sërish në linjë të drejt për drejt, pra jemi me Dardan Krasniqen, veteran i UÇK-s që sot në këtë ditë me shumë gjarje që ndërlidhen me luftën, bëri të ditur faktin se po largohet nga Kosova, bashkë edhe me familjen e ti drejt Finlandës, që tha, dhe ishim duke diskutuar për se sa e vështirë ka qenë për një veteran që dikur ju bashkua luftës tani në liri të largohet nga Kosova. Natyrisht, kjo je peshë tjetër gjithë kësaj ngjarje, pasi, si që thash, rrëth 100 mijë qytetarë janë larguar, por kur largohen ata që kanë luftuar, natyrisht, është një dimenzion tjetër i largimit nga vendi. E kemi Krasniqen? Krasniqen, po më dëgjon, besoj? Nuk i dia, po dëgjon, po shkë po të lidhe, kërkoj falje. Po, mund vazhdash, po. Po du me thëmë se dëgjohem në se gjitha angazhimi unë të tenë atë që e këmi bërë shumë dhe kujtë me që kanë rënë në luftën e Ilirit, ata s'kanë lënë asë fëmija, asë gra. Pra të faktën unë e kam një familje të shëndosh, për cilën sa herë e marë djallin tim në prerë, kujtoj ata. Ne kemi pos edhe pos traumatik të pas luftës, po kemi arrit me të i kalu. Po është e pa tolerushme më e letjem unë ajë për cilën e ngriti zërin që dhe gjitha pushtetet e pas luftës, deri të kjo që unë jam nga angazhu shumë, mësë në përbuzin ma. Prof, mësë në përbuzin as veteranin, as qytetarin e këti veni. Ashtë e gërdishme e shka pëndodhë në gjithë këtë teren kontaminu në qovë politikë që u fisë të cenarë. Kjo më ka bërë
me marrë këtë vendim të vështirë edhe me ikë. Nuk është e lehtë. Pra, ne sot po e paguim edhe me çmimin e ikës, vetëm për me majtë pak kurrizin drejt. Mos me u bon as servil të pushteteve, as legina të pushtetarve. Natyrisht se më vështirë ka qenë me e fitu luftën me okupatorin, ndërsa tani, mbase, a do du